Pavarësisht se kërkimet për gjetjen e trupit të 80 vjeçares që u mbyt në ujërat e lumit të qytetit dhe përfundoi në liçen u ndërpren, të afërmit e saj nuk rreshtin çdo ditë, duke dalë në breg të liçenit me shpresën se mos rryma nxjerr në breg trupin e të moshuarës. Hasani, i cili është edhe nipi i Naxhijes, çdo mëngjes e sheh teksa shkon sa tek oktapodi ose tek fortesat, duke parë bregut të liçenit. Ai shpreti zgënjur nga instancat shtetërore dhe polumbare, të cilët sipas tij nuk kërkuan sa dhe si duhet për gjetjen e trupit të hallës së tij, ndërsa kërkon që shteti dhe policia të rinisin kërkimet në mënyrë që të gjendet trupi dhe të përcillet ashtu siç i takon në banesën e fundit. Sot ka 17 ditë Naxhija. 17 ditë. 17 ditë ka. Ne i kërkojmë një ndihmë, ta marrim si ka fund ta vendosim si njerëj si qesh. A është e sigurt që ajo? Është sigurt, e kam parë. Po. Ajo është e sigurt për neve. E kam parë. Po. Që ishte ajo. Po, pra ajo e fakt, me fakt drejt prap. Ju dis bën gjë ata, siç i pat. Siç vepruan. Po kërkohet ha javë. Ata su darguan ata rri bashkë me 30.000 vend, 2.000 vend. Asi gjë s'bën për ne. Ne duam person, ne duam familjen tonë. A keni pasur kontakte më me policinë që pas largimit polumbarëve? Policia ikë më nga thane, të është i shoj gjeta do majnë telefon, edhe tha, kemi jaftuar të varkave, unë prit ka varka, tërë, kur të në tiri varka. Tani ju si me ndoni, ju thoni që trupi saj është këtu? Këtu, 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 jo, këtu, këtu është, këtu është. Po atër pëse përgjën? Së gjimë, se kërkuan ata. Mos më basë është mbuluar me inert, ta... Ose ka kapë më dhejnë dejgë, se ka lolloj këtu brenda, ka nge gjaketa saj aty. Të shoj që vjen çdo ditë. Pse vjen? Çdo ditë, ja, e kërkoj, do ta marr, ta vendosa shtëpije. Me shpresën se mos dal trupi. Mos dal trupi. Jo. O këtë. Ne na bëj cvilitje. Jimi të rrit të truan ta marrim ta. Ajo ngjec këtu negrat. Tu. Aty kishte ngjec. Aty kishte ngjecur. Te ujtë e mor kur erdhi ajo rrymë e fundit fare. Dhe mbase nxori. Pastaj, vetë kur jo ton politiku i natyr. Ai do të thotë se e gjetëm. Kur vi un, ku gjetë këta? Cila do të ishte gjë e fundit që të kërkoje nga ana e shtetit? Për këtë çështje. Pra, çfarë do t'i kërkoje? Po ja, dua një ndihmë, një falënderim për shkak ta marr personin ta vendosë njëri. Për 3 ditë me radhë, policia kufitare, ajo e rendit e polumbarët, zhvilluan kërkime për gjetjen e 80 vjeçares tek grykderdhja e lumit të qytetit, por pa rezultat. Dhe si pasoi kërkimet u ndërpren me shpresën se një ditë liçeni do ta nxjerr vet trupin e të moshuarës, e cila tashmë bën 17 ditë e zhdukur.